Mos e fik thu jo daj, nuk e mora, ta her bën seks. Shumë shpesh. Bëj shumë shpesh. Tashi nuk e kam me formul, po gati 5 herë javë po. Cili stil të pëlqen? Nuk kam një stil të preferuar, i preferoj të gjithë. 69 e diferencoj çik, po të gjitha stilet po që se bëhet. Shiko, çdo lloj stili, në rast se ti e kap, në rast se ti e ndjen kur ti e shpreha të klithme, atë ngashërimin, atë ke parasysh e kafshon, e i përdor të gjitha llojet e shisave, thonjt, gricjen, pickimet, kafshimet, lëpirjet, ke parasysh mënyra se si e fërkon trupin e kap, e ndjell, domethënë çdo gjë kur bëhet me epsh, nuk kanë edhe misioneri bëhet jashtëzakonisht. Në rast se ti edhe në misionerin je duke bër, dhe je duke ngrit këmbët, duke bër diçka tillë, duke i folur që vazhdo, bëj këtë ose duke i folur, imagjino dhe misioneri që është pozicioni më i respektueshëm dhe më normal klasik i seksit, bëhet jashtëzakonisht shumë eksitues dhe jepet komplet një gjë tjetër. Si do bënim ne po mos kishim ty? Do bënit shumë mirë dhe po mos kishit unë, se më po mos isha unë, do ishte dikush tjetër, po me gjitha të mua më pëlqen që ta bëj këtë dhe nuk kam dërmën ta lë këtë gjë, kështu që si do që tjeni do me thënë, unë e thash, Ibrahim, kjo është një gjë që të lutem, është, kjo është dyqan seksi, kështu që unë për këtë do flas, kjo është faqja ime. Ju lutem, ata që nuk e vlerësojnë këtë gjë, mund të largohin, jeni më së të respektuar, ju respektoj dhe ju vlerësoj opinionet tuaja, pavarësisht se mos jenë ato që unë mendoj, thash pra, kur po flisja për normalen, këtë desha të thoja, që për kufizimin normales ne jemi të gjithë individ. Kështu që ajo që mua më duket normale, mu mos t'i duket dikujt tjetër normale. Po nuk do thot, pra, ajo që unë them, atë që thuhet që është normale dhe ajo që në të vërtet bëjnë, është komplet një gjë totalisht e ndryshme. Që thuhet, duhet bërë kur nuk ndjen kënaqësi në seks. Qa duhet bërë kur nuk ndjen në kënaqësi në seks? Kënaqësia në seks, shiko, çdo marrëdhënie seksuale ka një periudhë maturimi. Edhe ka një periudhë që edhe zbehet deri diku dhe prandaj janë krijuar, është industri e tërë. Ju kujtoni se jo ju, po dhe unë bashkë me ju, domethënë nuk kujtoja edhe unë pa hyrë kësaj zanati, si ta them, edhe unë nuk dija që ishte, domethënë që ekzistonin këto gjëra. Por, njeriu besoj se kur ka dëshirën dhe ka vullnetin për të eksperimentuar, ka dhe një mirë kuptim me partnerin, është punë, është energji, është e fokusuar. Do shkosh në provim, do ta mësosh se zbën, se do duhet marrë ai provimin se zbën, se duhet ta kalosh këtë gjë, se provim patentës, nuk e di, teoria patentës edhe praktika patentës, paktën këtë e kapa, se këtu patenta është jetësore, paktën ku jam unë. Kështu që ti do ta mësosh se s'ke derman, do ta plasësh kokën, do ta gjesh, do ta kalosh, do ta marrësh. Kështu që e njëjta gjë është edhe te marrëdhënia seksuale, në shikon se po dobësohet ti, do ta mbash gjallë dhe i futesh gjithë shpirtin dhe zemrën tënde. Pra do gjesh çdo lloj mënyre. Nuk është seksi është i gjithanshëm. Prandaj dhe gjërat evolojnë, nuk është domethënë nuk ka një formul shabllone për këtë gjë. Prandaj evolojnë lubrifikantët, prandaj evolojnë lodrat, prandaj evolojnë produktet ndjellse, produktet, domethënë pse u bë që Viagra është ka pushtuar botën? Po të ishte ashtu, domethënë nuk do kishte pasur këtë sukses, pra nuk do duhej kjo gjë. Sepse imagjino pra ishte një përpjekje që meshkujt të kishin një ereksionin dhe të bënin qefin e tyre dhe qefin e partnerës, pra ereksionin ta zgjasnin, ta bënin pikërisht për këto. Domethënë këto gjërat e vogla, çdo lloj gjëje, çdo lloj informacioni ndihmon. Ku jetoj unë jetoj në Connecticut. Jetoj në Shtetet e Bashkuara, në një shtet të vogël sa Shqipëria, midis New Yorkut dhe Massachusetts. Mirëmbrëmas, po kujtoj profesionin dhe kompetencën tuaj që po flisni për këtë gjëra. Valter, ky është dyqani im, unë marr goxha trajnime në Amerikë, jam e afiliuar me goxha firma të cilat bëjnë trajnime profesionale në të gjithë Amerikën për të shitur produkte të tilla. Kështu që unë kam vite që merrem me të, kam biznesin tim të njëjtë në Amerikë dhe ekspertiza që marr dhe trajnimet që marr janë në të gjithë botën dhe në Australi. Domethënë firma me të cilën un jam afiliuar dhe investoj mban konferenca, trajnime me javë të tëra edhe jashtë shtetit ku un mua më duhet të udhtoj të marr ato trajnimet që mua më duhet të merren. Have bluzën se e mbyll se e lirshëm. Jo, jam shumë lirshëm faktikisht.
Jo, nuk e kam provuar Benjamin, me qënë se më pyete, ta hesh me rakun, jo, nuk e kam provuar. Unë faktikisht nuk, ju jeni ginekologe, nuk kam pse t'jem ginekologe, jo, nuk jam ginekologe. Po, më pëlqen shumë, kur më qëllon partneri, po, me pëllëm, më pëlqen. Është një nga fantazitë e mia që e realizoja. Je e martuar, po jam martuar për 20 e ca vjetësh. Jo, e lirë, nuk e kam provuar, nuk kam pasur një panel dy meshku një femër, jo. Nuk jam e hapur për një panel të tillë, fantazitë e mia janë një çik më ndryshe se sa kjo gjë. Femrat kur e bëjnë me gishtë, ta knaqen më shumë se kur e bëjnë me penis. Femrat kërkojnë patjetër një stimulim të jashtëm, kështu që shikoje kur ajo e bën. Këshilla ime është për këtë gjë që shikoje dhe mësoje se si e bën, dhe ato lëvizje mimiko dhe ato lëvizje si me gjuhë, si dhe me gishtë. Por unë i kam shpjeguar ato, do bëj faktikisht një seancë, i kam shpjeguar ato lëvizjet, ato idera, do më thënë se si mund të stimuloni femrën, ato që mund të qoni dhe në atë pikë sa do orgazmoj, do pushoni, ose do i kapni, do të kapni në surprizë, do më thënë, nuk do ja stimuloni klitorin në çdo moment, po do i kaloni anash edhe pastaj tangen klitorit, janë shumë lloje stimulimesh të tilla. E kjo është ideja, do më thënë, aji komplekset që ne njerëzit kemi janë hiqeni edhe këtë nga mendja që si ta, oh, pyetja tjetër që unë derisa vdes unë e kam adresuar këtë gjë, po nuk do ta përmendja, kisha zgjedhur që mos ta përmendja tek pyetjet që kisha zgjedhur për sonte, ishte ajo që si ta bëj më të madh penisin. Hiqeni nga mendja, nuk ka absolutisht asnjë lloj metode që penisi juaj mund të rritet. Atë përmas që keni, atë do keni gjithmonë, pra nuk ka të rrisni përmasat. Vazhdoar janë, nuk ka nevoj ku e mere të oreksin, e kam thënë ka i shpesh, e mira është që të gjesh. Me gjitha të, nuk të sugjeroj shumë stimulimet manuale, sepse ke probleme pëstaj në kozgjatjen e arritjes e orgasmus, kështu që e kam folur për këtë dhe në videot e më parëshme. Faleminderit që më mbështet Agron. Kam folur për të ardhurën shpejt, për të ejakulimin, me gjithë të dëgjoj edhe një herë atë, nuk ke disa truke për këtë gjë. Pyet shqiptarët për... Pyet për shëndetje, pyet e për shqiptarët në përgjithësi, ka nevoj për sugjerimet të tila. Besoj se po, dhe përëndaj unë këto pytje dhe i shikoj dhe i marë dhe i ledzoj, faktikisht më merë pa ko që ti ledzoj, sepse unë jam e vetme në këtë pjesë, sepse sigurisht dua të përgjigjem dhe vetë, dhe nuk është momenti që unë, nuk mendoj do me thënë që dua ta kem të personalizuar këtë gjë. Nuk është se unë jam produkti, po produkti me gjithmonë që është imi dhe unë e përfaqësoj pra fytyra ime dhe emri im, unë këtë dua një reputacion për produktet që unë shes edhe për këshillat që unë jap, pra kjo është ideja. Kështu, atëherë, përshëndetemi për sot, ju përqafoj, shikoj, më shkruani edhe sugjerime ose tema që doni që unë ti adresoj, fantazira të ndryshme, pyetje të ndryshme, thash edhe një herë. Ju lutem mos më shkruani si ta bëj më të madh atë që ta kem më të madh, për arsye sepse unë e kam sqaruar këtë gjë, nuk kam, megjithatë do e sqaroj përsëri sepse janë disa nga temat që unë me vite do më duhet të sqaroj dhe nuk e kam fare për problem të sqaroj. Kështu që kjo është ideja, pra. Atëherë, përshëndetje, më shkruani, mbetemi në kontakt, ju përshëndes, gjithë të mirat.